kush ka hapësirën ose mund ta gjej veten dhe cilat janë ato kriteret që ju pranoni ose nuk pranoni? E para, duhet ta bëj të qartë që nuk është se vendosin kushte. Do të ishte alogjike. Pra nuk ka por një vit kushte... jo kushte. Kushdo që merr ca sfida përsipër. Cilat janë ato sfida? Unë pëlqej të quaj sfida. Së pari, sfida të tilla të tipit, e para të jetë i qartë në raportin me drejtsinë. Jo, mund t'ju duket një gjë fare e brisht, por në fakt është shumë e rëndësishme sot për zhvillimin institucional, por mbi të gjithë edhe politik të Shqipërisë. Nuk duhet ta mohojmë as pak, madje do duhet ta themi me zë të lartë që një nga shpresat e publikut shqiptar sot është pikërisht drejtësia e SPAK-u. E shohim me simpati. Gjitha sondazhet ato e mbështesin. Sondazhet siç juve thoni, pra ka një etje për të vendosur një sistem të ndëshkimit të korrupsionit politik, pra të korrupsionit ndodhur në majat politike dhe qeverisë. Ndaj është një detyrë njerëzore, qytetare dhe politike mbi të gjitha, që do duhet mbështetur kjo drejtësi, e cila mund mos jetë ndoshta perfektja, ajo që do donte koha, por që ka treguar me rezultate, deri më tash, me rezultate të kënaqshme, do t'i quaja unë, që po jep efekte në interes të publikut. Ndaj, që e mbështet në çfarë do lloj iniciative, që i jep këtë suport, ka nevojë edhe drejtësia e re, quhet e tillë e re, sepse ende nuk ka krijuar fizionomin e plot që të veprojë pa asnjë lloj pengese. Ndaj, flukset politike më së shumti, ato të cilat kanë mundësi të vendosin pengesë, në këtë situatë do të jenë më mbështetëse. Dhe ky është elementi i parë. Elementi i dytë, jo pak i rëndësishëm. Çdo i cili do të dojë të jetë i përfaqësuar në këtë lloj fluksi, rrymë, qoni se doni ju, do duhet të ketë partitë re, ta themi thjesht fare. Kalojmë në një moment tjetër, po për këtë moment po flasim në këto terma. Do duhet ta konsideroj që raportin e sinqert me partnerët e këtij vendi, Shtetet Bashkuara, Mbretërinë e Bashkuar dhe Bashkimin Evropian, po themi qendrimet e tyre. Unë nuk po flas për patriotizmin apo për internacionalizmin, jo, nuk e kam fjalën, po për qëndrimet politike në të mirën e Shqipërisë që ata kanë mbajtur, do duhet të gjenë rezonancë tek ky grupim, përfaqësim, rrymë, fluks, quheni si doni. Kalojmë më tej. Së treti, do dojtë të jeti përfaqësuar dhe mundësit janë të hapura për këdo, për çdo individ të angazhuar, do duhet pranoj dhe sfidën që nëse do të ketë dëshirë sfida elektorale, si që në ato të pritshme, do duhet bjerë dakord, që besoj edhe ne kemi rënë dakord, që do të prezentohet me një sistem me lista të hapura. Mund të duke teknike në fakt, po kjo është një çështje me vlerë dhe valencë të madhe politike.